thonë se fëmijëria është periudha më e bukur. 6 vjeç. Duart e ti më prekin qafën dhe unë vrapoj të fshihem. 16 vjeç. Duart e ti më prekin në mes të autobuzit dhe unë lëviz të fshihem. Rrezja e shpëtimit sa vjen dhe ngushtohet. Është e vështirë të zgjedhësh të mos fshihesh, kur ke mbi shpinë historinë e trupit të dikujt, por jo e pamundur. Askush nuk më besoi, askush nuk më pranoi. Pas denoncimit asgjë nuk ishte aq e thjeshtë sa një denoncim. Nuk është e lehtë të blesh perimet e gruaja që e dinte para meje çfarë po bënte ai me mua në dyqanin e saj kur unë isha vetëm 10 vjeç. As të dëgjosh mësuesit të shpjegojnë kalimthis së mundjet seksualisht të transmetueshme, as të dëgjosh të njëjtat lajme të vinë nga Kavaja, nga Shkodra, nga Korça ku ishte baba, nga Elbasani ku Xhaxhaela shtatë zën. Jo se për mua është aq e vështirë, por për tërë këta është shumë, sepse asnjë nga këta nuk më shikon dot në sy. Që kur unë fola, e dinin të gjithë, para meje. Pyes veten sa fëmijëri të tjera shkatrohen pa vedjen e tyre ama nën vedjen e shoqërisë. Kur ai afroi, askush nuk më ngulte syt. Kur ai largoi, isha vajza e keqe, që i ngulni syt, por nuk i flisnin. E me gjithë këtë, lufta ime nuk mbaroi mbasi ai mori dënimin. Tani luftoj sepse të gjithë janë abstenim në heshtje. Tani dua t'i them shitse se po të ishim në një luftë të vërtet, në vendin ti mund t'ishte djali i saj. T'ju them të gjithve se kam qënë e nënshtruar dhe nuk dua të shikoj askënd ashtu. T'ju them se s'ka asgjë për të qeshur me fjallën përdhunim, por bol kemi qarë. Si mund të lejojmë prirjen e pështirë seksuale të dikujt të vendosë mbi fëmijërinë e disave? Me një dorë që afrohet padashje, si bën ti për një të prekur? Si bën ti për një të prekur? Heshtja jonë është çmimi i nderit. E kam paguar aq sa janë futur në borxh lirisë time, kështu që sot ju them atyre që heshtën me mua dhe heshtin para televizorit, të ngren kokën, të pranojnë të vërtetën, të përdorin zërin. Sepse unë isha viktima e tij e parë, por me siguri jo e fundit. Ai ishte abuzuesi im i parë dhe unë bëra atë ishte i fundit. Pedofilët mund të jenë shumë pranë. Prandaj edukimi dhe njohja duhet të jenë kudo. Për këto është lufta ime tani. Edukim, njohje, dënim. Kam ardhur t'ju them, ti nuk do të jesh e radhës. Thuaj ani këtë fëmijëve, shokëve, vetë fëmijërisë. Dhe si që thash në fillim, thonë se fëmijëria nuk harrohet. Faleminderit. Bravo, Brunela.